Zimbasha. Dhe kjo, mas i bëri atë veprim që bëri, që kur nuk duhet ta bënte, ose të paktën duhet të thoshte deputetëve, edhe ajo, edhe kryetari grupit, se çfarë u kisha thënë. Kjo tha që fal. Kjo tha që nuk e bën Luli, se i kam thënë Luli që po më tradhove, do ta vras. Kostot. Luli është shëndosh si molla. Vazhdon diversionin në opozit, ban vulën për llogaritë Edi Ramës, dhe ndërkohë ka një përpjekje për të marrë vulën e Partisë së Lirisë për t'ia dhënë edhe këtë Edi Ramës. Kjo nuk ndodh. Me që skandal të shkimit të dyshimit, po. Nëpërmjet SPAK-ut. Po duhet të ketë bashkëpunëtor të brendshëm nga ju. Nëpërmjet Agacit. Do të ketë bashkëpunëtor të brendshëm që ta realizojnë. Po, mor, janë ata që thonë, në mos nxjini Ilir Metën dhe këta të tjerë, Tit Vasilin dhe Teti Blushin dhe Irsa Xhixhën, mos i nxjini. Ja këta, i di ai. Si tregova unë mesazhin që më çoi ky, ti tregoj ky. Tani jim bëj. Do thua se kam bërë mesazhin. Po, tregoj ti. Tregoj shokut çimi. Një sekond. Çimi tregoj shokut. Unë tregoj vërtetën. Grupi që ju keni spostuar, mund të. Atë kam thënë ndonjëherë unë, mos e nxjir këtë apo atë. Jo. Unë u them në Partinë e Lirisë, dilni. Dhe a ka mundsi dilim Shani dhe mua s'ka si problem? Pse? Sepse Luana Daraga, miku im i paruar, thoshte më mirë edhe të shajnë, edhe të bësh gabime, po të ekzistosh politik, se sa të mos jesh asgjikundi. Sepse edhe kur bën gabime, edhe kur ekziston, pastaj me pak mençuri e kthen atë në pozitivitet. Po ti kur nuk ekziston, të duhet shumë punë për të hyrë në treg apo jo? Si një produkt i ri që do të hyjë në një treg. Dhe ky po fundit është një treg ku po nuk jeti prezent si Partia e Lirisë, do të jenë të tjerët. Zoti Meta. Po. Të bëhemi konkret. Keni dhënë një konferencë qypi që ka dakord. Unë shkëlqen konkretësi. Keni dhënë një konferencë qypi që ka surprizuar që të gjithë. Kë? Konferenca shtypi që keni akuzuar për bashkëpunëtor brenda Partisë Lirisë, të cilët janë të shantazhuar nga SPAK-u dhe duan ta kthejnë Partinë e Lirisë, ja dërgojnë SPAK-u. Çdo njerëj që i shkruan Çimpekës që mos nxjini nga Partia e Lirisë, cili ndo është një bashkëpunëtor i SPAK-ut, i Edi Ramës, edhe i Rilindjes. Çdo njeri. Sepse kur e bën këtë me Çimpekën, me heroin e medias kryesore opozitare që e ndjekin kudo, mendo se ç'bëjnë me bashkëpunëtorët e Edi Ramës që përfitojnë gjithë ditën dhe që kontrollojnë gjithë mediat. Me Çimpekën